sot s'po thëm heqika edhe me qëllëtimë, se jemi vish na dy ametëm sot për këtë episod. Me këtë rast i bim të falja Brikenës. Po, edhe kritikave që kanë qenë, po si janë sot me neve, po s'ka lidhje, sot po bojmë abet vish na dy. Po du me të pyt, a me nën që jemi, a me nën, sa jemi mendje hapun si shoqni? Në Kosovë edhe në Shqipëri. Kresi shqiptar. Shika, po të regojmë pak e but, është ajo që në pamjet parë, në fasad, jemi shumë ndihapur, thua ti, dhe me thunë se cili prej ne është ka njët një 5 vite në Amerikë, në Europë, dhe jemi këthyër këtej. Në pamjet parë, po flasë. Pasaj, po të rrishë ta mamë, ta bësh një mua bet pak më thellë me qoftë edhe me brezin tonë, nuk po flasë edhe vetëm për brezat e vjetër, po edhe brezi jonë, rrimë bën pak mua bet, më në thellësi, dhe pasaj vetëm kur e shef që pritë, nuk kemi ashtë më ndihapur. Edhe instikti parë që kemi është paragjykimi, direkta. A, për paragjykim, na, pëllë na, shambulli maj mirë është rubrika e unë me qika. Na paragjykohemi për gjithë qka që thomi, ju vesh na, po krejt në rrjeteve sociale, a thu diqka mirë, a thu keq, a folë për vrasjen e femnës, a folë për një gru që është e sukseshme, a diqka gjithmonë ka me dalë diku që paragjykon edhe e gjenë gjithmonë. Një negative, gjithë. Një për shumë një të shame ose diqka nuk rinë do të shqiptare, sidomos në për komente të rrjeteve sociale, aty më duke se kërë nëzirë në gjithë ato vrejrin që ka. Leftin që a e kanë edhe ty me të shkuj diqka personale. Po pse menon që veç i kemi qëto probleme, pse është problem të na paragjykimi edhe pse e kemi mendje, se të the që mira the që bohemi që jemi me një hapën, po faktikisht nuk jemi, se edhe unë jam dakord me qëta. Bohemi që jemi në rrjete sociale, dhe si do mos gjeneratari mundohet me qenë me mendje hapën, mundohet mi pranu disa gjana, ama kur jemi vetë, kur jemi për shumë të ashtë në komente, në tavolin ose diçka, diçka ku dhe që, e shfasin tisht atë vetën reale që a janë, edhe nuk kemi që ashtë me një apën, jemi para gjikus për gjithë qka, na kemi folë për edukatën seksuale, qila, unë alame në që du të me qenë gjallë në shkolla, edhe nuk kemi që ashtë me një apën me... Shëndrimi nuk ka ndryshuar nga komentat negativa, falim djerët. Edhe menoj që është një diçka shumë kryesore që duhet me u bo, pëse mos me u bo, ashtë të veç, po më duke që njerëzit ajo ignoranza nështë ta ka të bëj nështë ta pak që... Përveç ignorancës, do thoja, shiko, fakt, për shumë, unë po flasë të shimë shumë për Shqiprin. Okay. Në Shqipri, do me thënë, deri para pak letë themi, relativisht pak, ne kemi qenë të mbyllur për shkak të regjimit komunist dhe nuk kemi njohur asë një loj mëndësie tjetër ose diçka të tilë. Edhe... Po arë që e tute pak Shqipnin. Por që, është edhe ajo dhe me thënë që... dhe sidomos për shumë brezat e vjetër, tani normalisht në momentin që ti e rritur, gjysha të thënë këshu, prindri të thënë... Po paka shumë të një të një për mendimin tim, nuk kemi akoma në atë fazën a i sa pretendojmë, po shpresojmë që gjenerata që vjen bas nesh, po shpresojmë që tjetë pak me hapur, po prap, paragjykimi, besoj pak është edhe natyrë njerëzore të paragjykosh, bëhet edhe mënyrë instiktive. Kemi pak mranda. Është ajo, diçka aja. Kemi qore pa, tu e luftu ato me thora, mos me thonë diçka. Po që, do me thonë, shiko, nga ana tjetër është edhe ajo, që edhe në vëndet të tjera, për shembull në vëndet e jashtë, që se po e bëjmë tash sikur vetëm Shqipëria e Kosovë, që vetëm ne shajmë në përkomenta. Po, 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 edhe në komente, për shumë të videove të personave të huaj, prapë është një ta gjë, do me thënë që ka paragjykime, ka gjykime, pjesë të mentalitetit, ka indër për shumë të qoftë edhe influenca fetare. Ka shumë që janë persona, do me thënë që kanë pasur një influencë të fesë, dhe normalisht që duan s'duan... Po dhe i dojnë gjitë të besimet krejt, ndikojnë, dojmë, zdojmë. Të jashtë të jetuve Shqipnin, të thetë që përshka këtë komunizmet, ama për një më thash, kër e këshyri ma ashtu nuk muj me i fajsu. Për shumë, dhune shë generatat ma të vjetra, gjyshrit, stonë, se nështë aprinë të stonë janë pak ma të din pak. Përpichem. Po dhe përpichem, mës me qeshë më para qësë dhe mendje mbyllon. A për shumë, dhune shë gjysh generatat e vjetra, thjesht, për shumë, generatat e gjyshrëve tonë,
nuk mujna krejt me i fajsu se nështë ta veç ashtu ka qenë që ka funksionu jetë atëherë. Ata nuk kanë mujt, nuk e kanë pas nështë ta dhe lirin me qenë me menu për diçka që na sot flasim. Me mendu ndryshe. Me mendu ndryshe, mo hitë se heq. Veç nuk kanë pas hapsir. Na e dim që gratë nuk kanë pas për shumë hapsir, ju ka ardhë mare me unda prej bashkëshortit nëse nuk ka shku mirë. Veç ka qenë qaj mentalitetet dhe veç kanë jetu me që ata. Tash, dikush është kështë qenë mirë me dalë dhe me ndryshu që ata, po thjesht nuk mojmë ju fajsu se nuk e kishë pranu kërkosh. Kanë rritë edhe në një farë moshe, kur i thojnë që mendoj, shiko, këtë gjëra vim pak edhe me moshë, si e zhvilluar në fazat ndryshme tjetës, se për shumë tani gjeneratat më të vjetra, tani vërë se janë formu si karaktere, si persona, do duaj në... Nuk ndryshuat, nuk është shumë e vështirë që të ndryshohet, për shumë i ke edhe plot persona që janë të një moshe të vjetër, kanë lëvizur jashtë dhe prapë kur vjen puna kanë po të njëjtin mentalitet. Normal. Por që të pak të një gjenerata jonë, mua nuk e di mua më dhimëset, gjenerata jonë dhe njëherë kur shofë për shembull persona që përpishen të jenë mendje hapur, ose e imitojnë ato të qenurit mendje hapur, edhe kur vjen puna, kur ulesh në tavolinë, ose diçka e shef që në të vërtetë kanë edhe një mentalitet të prapambetur, nëse mund ta quajmë të tillë. A nuk e di edhe. Mendoj që është pak shqetësuese që ndonjëherë për shembull kur e shef persona të moshës tonë ose më të rinë se ne që fillojnë edhe flasin gjëra që po edhe unë të përçudit na kur e shumaj moshatar tonë që është kundër, po thamë, kundër ose nuk e përkroni një fenomen shumë bazik që mund që ditë për shembull për feminizëm, për vrasje, për plot kodin që thonë jo nuk është që shto, se ka shumë të rritë unë, nuk e di pse, po në është ta prap, mund të me ndiku rritë, të ishtë një familja, që pa, po. Po dhe se dhe na në është ta i kemi pak prendë ma që na kanë, jemi rritë ndryshe, jemi rritë me një shpiku, është okej okay, me mendu pak ma ndryshe, është okej okay për me thjesht me vendosë ato që adonë, me pas lirinë në caktume tonë. Edhe jo krejtë, do mështë në vende rurale, ka ala që nështë nuk kanë qa që hapsirë për me mendu ndryshe, me vepru ndryshe, jë nësu që ashtë nështë anë nuk kanë dëgju kur për gjana që na i diskutojmë në... Normal, është e gjitha, do me thëmë besër, është e gjitha paka shumë atë pjesën e backgroundet, se nga vjen, me qa flyme i rritur, jo të gjithë, do me thëmë janë rritur me atë flymin që hajde tani ke lirin të shpresh edhe të mendosh ndryshe. Po pikresh. Duhet përshtatesh me shoqërinë, mos bëj kështu se do flasin njerëzit. E teknikisht ajo, ma ne vesh timponohet bota çajo si personalitet, ti deshtes deshte, nëse rritesh me një familje, me një diçka kurtojnë, jo se që është marra, jo nuk bën, edhe ti të metet në krysi fiksem që për një men nuk bën, që është nuk shkon edhe nështë ta, ku nuk kome të shkun me një që prit, mora se pse nuk bën, se po thujmë ta kështu, është dikush tjetër që menon si on. Edhe është ajo që ndonjëherë mendoj për shembull që ka dhe raste për shembull që jam mësuar me mbajtë ndrydhur atë mendimin që e kam për shembull ose diçka, edhe kam frikë. Kam frikë, sepse thonë pritashi se mua më kanë gjykuar gjithë jetën për një sjellje të caktuar, për një diçka të caktuar, po tani nuk dua unë ta shfaq. Edhe kjo mendoj që është ajo më e trishta, le të themi. Sidomos për shkak kur je rritur, domethënë gjithë kohës që jo, mos bëj kështu, mos bëj atë. Edhe pastaj ke frikë të shfaqësh veten tënde. Po bëhet çfarë ta koda se je thjesht i ndikuar për gjë asaj, edhe ma ne thu, a din çka le, po s'po e them se sa në porrit çfarë që jam edhe. Po prap jemi. Mui me thonë që po shkojnë pak të bu ma me ndje hapën, edhe shpresoj që kemi me qenë me ndje hapën se në ndibon krejtve në qoqni edhe në shta me ungrit halo ma lartë. Është ke shprej, shiko, edhe ajo që e tha shumë fillim që është fasadë, që thjesht në pamjet parë duke mi sigurimi më me ndje hapër. Është një shprej e fake it till you make it, kështu që si djenë, basë me këtë... Shtirur, deri sa të bëhet realitet. Edhe është ajo që teknikisht si dihet, në bazë me këtë shtiru të pas mentalitet hapur, shtiru me pas mentalitet hapur, vjen një moment që po, arrim aty bëhet refleks pastaj. Si dihet.